Cigal Prishtina mba rekordin edhe saj përket dysheve të shënuara në një ndeshje, duke qenë bindshëm në tre pozitat e para të kësaj statistike. Në duelin e 40-torit vitit kaluar ndaj Lipjanit, Kaltër e Bardhët shënuan 38 dyshe nga 60 tentime. Ndaj Feroniklit me 30 djetor realizuan 36 dyshe nga 55 tentime dhe me 19-7-torit vitit kaluar kundër Lipjanit, qëlluan 35 dypiksha nga 51 tentime. Në pozitën e 4 të shponte Prizeni, cilin ndaj Lipjanit me 9-7-tor shënoj 34 dyshe nga 50 tentime, ndërsa top 5-shën e përmbyll Pea, e cila me 21-10-tor vitit kaluar, ndaj Rohovecit shënoj 33 dyshe nga 51 tentime.